Në tre kënd që në këndrejt me si përfaqe 800 cm katror, ka tete të rinë si 12.35. Kërkohet të gjendet të kërkesa A, gjatësia e hipotenuzës, dhe të kërkesa B, gjatësia e lartësisë së ndërtuar mbi hipotenuzë. Fillimisht, po përqëndrohemi të kërkesa A, pra, duam të logaritim gjatësinë e hipotenuzës AB. Shfrytëzojmë faktin që na është dhënë raporti kateteve, dhe nëpërmjet këtij raporti mund të përcaktojmë gjatësinë e AC-s dhe BC-s si 12x dhe 35x. Njohja e gjatësive të dy kateteve do të na bënte të mundur përcaktimin e gjatësisë hipotenuzës AB nëpërmjet barazimit të Pitagorës. Për të përcaktuar gjatësitë e kateteve, shfrytëzojmë faktin që na është dhënë sipërfaqja e trekëndshit 800 cm katror. Sipërfaqja e trekëndshit gjendet në rastin tonë nëpërmjet kësaj formule, pra shumëzohen gjatësitë e dy kateteve dhe pjestohet me 2 ajo çfarë del nga ky shumëzim. Atëherë te kjo formulë zbëndësojmë sen me 800, AC-n dhe BC-n përkatësisht me 12x dhe 35x. Dhe do të kalojmë tek ky ekuacion që pas disa veprimesh përcaktojmë që x-i është i barabart me 2. Atëherë, duke patur parasysh këtë vlerë të x-it, ne mund të gjejmë gjatësinë AC-s që do të jetë 12/2, pra shkruajmë AC baraz me 12/2 baraz më tej me 24 cm. Gjithashtu, përcaktojmë dhe gjatësinë e katetit BC, duke shumëzuar 35-ën me 2, pra BC baraz me 35/2 baraz me 70 cm. Në vazhdim, duke shfrytëzuar barazimin e Pitagorës, ne mund të gjejmë gjatësinë e hipotenuzës AB. Pra, po shkruajmë që AB në katror baraz me AC në katror plus BC në katror. Ku zbëndësojmë AC dhe BC-n përkatësisht me 24 dhe 70. Dhe shkruajmë që AB në katror baraz me 24 në katror plus 70 në katror. Pas kryerjes së veprimeve, gjejmë AB të barabart me 74, pra gjatësia e hipotenuzës në trekëndshin tonë është 74 cm. Kalojmë më tej në logaritjen e gjatësisë lartësisë që ndërtohet mbi hipotenuzë. Për këtë, nga kulmi C, ndërtojmë lartësinë CH mbi hipotenuzën AB, gjatësinë e së cilës e prezantojmë në përmjet shkronjës H. Si përfaqja e këti trekëndshi është përcaktuar me 800 cm katror, por atë mund të logaritim dhe duke shumëzuar gjatësinë e hipotenuzës me gjatësinë e lartësisë ndërtuar mbi këtë hipotenuzë dhe atë çfarë del e pjestojmë për 2. Pra, mund të shkruajmë që S-ja baras me AB shumëzim H mbi 2. Zbëndësojmë S me 800 dhe AB me 74 dhe marim këtë barazim ku pas disa veprimesh përcaktojmë vlerën e hes. Pra, hëja del 820 të 37 dhe polem këtë si përfundim që tregon gjatësin e lartësis të hë. Pra, lartësia mbi hipotenuz në trekëndshit tonë është 820 të 37 cm. Ushtrimi është marrë nga libri Matematika 9 i shpisë botuese Peggy me autor Edmond Lulja dhe Neritan Baba Musta.